Cariola nuk i ka dhën shtëpis, Adriana Matoshi ironizon DJ Dax. Një muaj larg finales së madhe të Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Banorët kanë filluar her pas here diskutimet mbi lojën e gjithë secilit brenda shtëpisë, duke komentuar veprimet dhe strategjitë e tyre. Kështu në një bisedë mes Angel dhe DJ Dax është komentuar dhe aktoria Ariola Demiri, një nga banoret e diskutuara si finaliste. DJ Dax u shpreh se Ariola sipas tij nuk i ka dhënë asgjë shtëpisë, përveç një debati me Donaldin. Ariola këtu brenda nuk ka bërë asgjë. Presa kam hyrë kur në jetë një debat se ka bërë me askënd përveç atij me Donaldin, ka thënë ai. Kjo deklarat nuk është pritur mirë dhe ka patur një reagim nga mikeshat më të mira të saj, aktoria Adriana Matoshi. Ajo ka ironizuar DJ-n e njohur kosovar duke i thënë që pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP, Daxin do ta angazhojë si teoricient për shqiptarët. Edhe pse ditë e diel, sapo dola nga mbledhja e grupit dhe vendosëm që pas daljes së Daxit nga shtëpia Big Brother me njëherë do ta angazhojmë si teoricient për shqiptar. U shpreh ajo duke ironizuar qartë atë se çfarë kish folur për Ariola Demirin.